Çfarë po zihet mes bardhit dhe anës? Kjo është pyetja që po merr vëmendjen e ndjekësve për mbi një javë. Fillimisht rrodhën pamjet e dyshës, teksa bashkë komunikonin jashtë një veture. Pamjet e tilla nuk janë të vetmet. Rive ka siguruar një tjetër shkrepje paparaci të realizuar në Prishtinë që shfaqë sërish bashkë të dy protagonistët duke dalë nga një vetur në të cilën timonin e ka pasur ana. Gjithashtu, komendet në rrjetet sociale nuk kanë munguar mes reperit dhe bukuroshës. As bardhi, as ana nuk janë deklaruar mbi raportin mes tyre duke bërë që të ngritën pikpyetje, miqësi, bashkëpunim për ndonjë projekt apo një lidhje dashurie. Tashmë kur e ardhmi anës në përputhën mbetet e paqartë pas përplasjes me një prej djemve, kurreshtja vetëm se rritet.